Ata janë kuqezim, janë bi shqiponjash, bi shqipesh. Fluturojnë lartë në majat e historisë. Ajo është historia jonë. Është historia një kombi, një kombi të pushtuar e të stërpushtuar, të vrarë e të prerë, të dhunuar, të djegur, të masakruar. Është historia një kombi të coptuar, por kur të shuar, kur? Sepse shqipet nuk vdesin kur, jo, kur? Është histori legjendash, burrash, trimash, që çohen nga varri, që çohen nga vdekja, që gërvishen dhej tek pusin vargojt. Është historia e tyre, është historia jon, e kombit ton, e vuajtjeve tona, e rënjve të thella që shkojnë deri tej, tek pelazgët. Këta jemi ne, shqipet ngjyrë në gjakun e të parëve tan, e stërgjyshërve tan, për këtë komb, për këtë dhe, për këtë flamur. Sepse ky komb, ky dhe, ky flamur, janë feja jon, janë besimi jon, janë e shkuara dhe ardhmja jon. Ne kemi besën, kemi fjallën, kemi burnin, kemi mbijetesën, jemi edhe të pavdekshëm. Ne jemi shqiptarë, këtë duhet ta mësoni mirë. Si jemi të ardhur, si jemi zaptues, kur se kemi marë kërkujt asgjë, askujt si kemi asnjë borgjë, jemi dem babadem në toka tona, në vatanin tonë. E do t'jemi këtu sa gjaku i fundit të ngjyej këtë tokë të shenjtë. Na kanë çarë, për çarë, na kanë vënë ballë njëri tjetrit, armiq të rinj e të vjetër, politik e jo politik, të shitur e të blerë, qelbësira të çdo lloji, të çdo soji. Por ne prap jemi këtu, të gjallë mbi të gjallët siç janë hyjnit, siç janë zotat, siç janë legjendat. Po, jemi këtu e do t'jemi këtu, në tokat tona. Në këtë copës dhe, që për disa është dhe, ndërsa për ne është gjak, gjak nënësh, babalarësh, fëmijësh të prerë me sopata e bajoneta, të shtypur e të vrarë, por kur të zhdukur, kur të humbur, kur të shuar. Dëgjojeni mirë këtë. Sepse është fjala një populli të lashtë, është klithja, uturima e tij. Është fjala një kombi që i kanë coptuar trupin, por që si marrin do të nderin. Sepse shqiptarët nuk treten, por edhe nëse treten, nga ato shpirtra mbin shpirtra të rinj, edhe më të fortë, edhe më të hedhshëm, edhe më hyjnor. Sepse këta jemi ne, jemi në gen të tillë, jemi në gjenes të tillë, jemi shqiptar. Thoni ç'të doni, bëni ç'të doni, por ne mbetemi shqiptar. Shqipe, shqiponja, histori, legjenda, të mbijetuar si ëngjëj mbrojtës të kësaj toke, të këtij kombi. Krenare me kokën lartë, për atë që kemi, e atë që nuk na e marrin dot kur. E të tillë do të mbetemi brez pas brezi, malësor, kreshnik, me fustanellat e trimave valuar historisë në këtë vatan, në këto male, në këto kodra, në këto fusha, në këtë varfëri, në këto halle, në këtë pamundësi, por prap të pavdekur, të patretur. E kështu do të ndodhë gjithnjë, sako djeli të linde, hëna të fshihet pas qiejve, sako deti të lakë të toka, e male të bëjnë hije, me shqipet mbi shpinë. Kështu do t'jetë gjithnjë, sa ky vatan ketë frymë. Ne do t'jemi këtu si bij të pamposhtur, të një kombi të pamposhtur, kombi të shqipeve, e flamurit kuqezi. Yeah.